Eriol Merxha është zgjedhur trajneri kombëtares U13 të Shqipërisë, i cili do të ketë për detyrë të evidentojë talentet e vegjël që sapo kanë nisur rrugtimin në sportin e futbollit. Për herë të parë ka nisur dhe grumbullimi një seleksionimi me lojtarët e moshës U13, të cilët janë përzgjedhur si më të mirët nga të gjitha zonat rajonale të Shqipërisë. Stafi teknik ka pasur në urdhrat 20 lojtarë, të cilët janë përzgjedhur nga përfaqësuesit rajonale të Tiranës, Durrësit, Shkodrës, Fierit, Gjirokastrës, Korçës, Elbasanit dhe Lezhës. Merxha thotë se ky grumbullim do t'i motivojë këta fëmijë që të sërvitin më shumë dhe të synojnë për të arritur sa më lart në të ardhmen. Është një vlerësim që bëhet fëmijëve për t'i dhënë një motivim më shumë, për të sërvitur më shumë të ekipet ku ndodhen, për të bërë më mirë për veten e tyre dhe për të përfaqësuar ekipin kombëtar. Shikoj një grup shumë entuziast fëmijësh, të cilët e kanë marrë me shumë dëshirë të profesion të bukur siç është futbolli dhe shpresojmë që të vazhdojmë përsëri me grumbullimin e tilla. Ky është një motivim më shumë për fëmijët e vegjël që të kenë një ambicie për të arritur diku lart dhe duke parë kushtet shumë të mira këtu të Federatës Shqiptare të Futbollit, besoj që edhe cilësia do rritet nga viti në vit. Ne do vazhdojmë këtë punë gjithmonë mbasi përfundojnë ndeshjet e ekipeve profesionale rajonale, do grumbullohen lojtarët më të mirë të përzgjedhur nga ekipet rajonale dhe do grumbullohen këtu. Sipas tij, kjo është një mundësi e mirë talenteve të vegjël për t'u evidentuar dhe pse jo një ditë të përfaqësojnë dhe kombëtarën e madhe. Rruga është shumë e bukur për të vazhduar gradualisht kapin në stadet e ekipeve të kombëtares 15, 17, 19, pse jo dhe kombëtare e madhe t'i shohim këto fëmijë të vegjël na nderojnë me fanellën e kuqezisë. Pas krijimit të kombëtares U13 është ngritur për herë të parë dhe ajo U14. Dhe do të jenë një mbështetje e madhe për ekipin kombëtar U15, që merr pjesë në kompeticionin ndërkombëtare.